Jo vetëm apel, por edhe skanimi situatës kriminale në vend dhe reagimi të sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Ambasadori amerikan ju referua raporteve të Washingtonit për të bërë një cilësim mjaft të rëndë për vendin tonë. Sipas raporteve të Departamentit të Shëtit të SBA-s, Shqipëria është qendër e aktivitetit të krimit të organizuar që përfshin trafikun e drogës, armëve dhe prostitucionit. Katër klan kryesore kontrollojnë 20 familje kriminale që manëgjojnë operacione kriminale ku përfshihen trafiku njerëzor, shantazhi, vjedhje e makinave dhe pastrimi i parave. Shqipëria ka një treg të zi jo të vogël për marra kontraband në radhë të parë duhan, bijuteri, makinë të vjetra dhe telefonën celular. Vendi mbjetet në rrezik domethënës nga pastrimi i parave për shkak të korrupsionit të kudo gjendur dhe një sistemi ligjor të dobët. Diplomati amerikan, këtë herë i zhveshur totalisht ka gjuhat diplomatike, e konkretizon deklaratën e tij me emra të përveçëm. Janë disa emra të famshëm kriminale shqiptar, si trafikanti i dënuar i drogës Emiliano Shulazi, për të cilin media pretendon se vazhdojnë të bëjë trafik drogë dhe armash nga qelia e parabugimit, ose Lu Berisha, kreu i bandës së dhunshme të Durrësit, që gabimisht u lërua herët nga zyrtarët e burgut. Kjo qoj në arrestimin e drejtorit dhe avokatit të burgut, por në mënyrë të mistershme, Lu Berisha mbjetet i lirë. Dhe e së fundi, magjistari Clement Balili, një trafikant ndërkombëtar droge i kërkuar nga Greqia dhe Agjencia e Zbatimit Antidrog DEA e SBA-s, por që i ka dalë të shbetoj drejtësisë shqiptare për 18 muaj falë pa aftësisë së prokurorëve, policisë dhe ministrisë së drejtësisë. Ka edhe shumë shulaz, Lu Berisha dhe Clement Balil të tjerë në Shqipëri. Pyesni cilin do oficer policie dhe aji apo ajo do të tregoj edhe një duzin tjetër drejtuesish të krimit që meritojnë të jenë në burg. Kritika kryesore e ambasadorit amerikan që këta njerëz nuk ndëshkohen i shkon sistemi të drejtësisë. Drejtuesit e krimit në Shqipëri rral arrestohen dhe po thuaj se kur nuk ndiqen penalisht. Në vitin 2016, policia arrestoi 1.329 persona për kundërvajtje të lidhura me trafikimin e drogës. Më pak se 100 nga këto arrestime quhen në dënime për trafik droge në gjykatën e krimeve të rënda. Edhe më shqetësues është fakti që i kishte zero dënime, zero arrestime, zero ndjekje penale për ndonjë peshë të madhë për organizim, drejtim apo financim të organizatëve të trafikut të drogës gjatë vitit 2016. Në edhe në vitin 2015 ishin zero. Gishtin e akuzës për sistemin shqiptar të drejtësisë, ambasadori amerikan e drejton edhe për vrasjen tragjike të gjyqtares Fildes Zafizi. Sistemi gjyqësor i Shqipërisë e la në baltë Fildesin. Sistemi dështoi ta mbante të shoqin e saj të rrezikshëm në burg. Dështoi ta mbronte kur ai u lirua. Fildesi, si të tjera gra në Shqipëri që janë viktima të dhunës në familje, meritojnë diçka më të mirë nga sistemi i drejtësisë. Apeli ambasadori Donald Lu dhe kërkesa e tij për reagim janë të qarta. Besojmë se është koha që qeveria e Shqipëris të shpa luft krimit të organizuar. Besojmë se disa nga ushtarët më të rëndësishëm në këta luft do të jenë të diplomuar të shkollës së magistraturës. Deklaratat e forta, diplomati amerikani bëri gjatë një fjale në një ceremoni me rastin e 20 vjetorit të krijimit të shkollës së magistraturës.